Horoskopi ditor, Enjte, 10 dhjetor 2020. Dashi, mundohuni të mos përfshiheni në diskutime dhe debate që nuk ju interesojnë, pasi momentalisht nuk do të keni durimin për të menaxhuar çështje të padëshiruara. Duhet jeni të gatshëm të vini në provë dashurinë, por mundohuni të mos tregoheni shumë të nxituar dhe impulsiv. Demi, kjo është një ditë e rëndësishme për t'u përkushtuar më shumë në vendin e punës dhe për të pretenduar më shumë. Do t'u rikthehet intuita dhe kurioziteti, ndaj nuk përjashtohen bashkëpunime të reja interesante. Në dashuri, sugjerohet të mos keni frikë të shfaqni emocionet dhe ndjenjat tuaja. Binjakët, do t'jeni të fokusuar mirë në prioritetet tuaja pasi në këtë moment nuk mund t'i lejoni vetes që të shpenzoni energji dhe kohë pas personave dhe projekteve që nuk ju stimulojnë që të tregoni më mirë kapacitetin tuaj. Mundësi të mira paraqiten edhe për ata që janë në kërkim të shpirtit binjak. Gaforia, në momentin që ndiheni konfuz dhe të pavendosur, shpesh prireni të mbylleni brenda një guacke ku nuk lejoni askënd të depërtoj. Mundohuni që të mos izoloheni shumë, pasi një ballafaqi me një person që e keni për zemër do t'ju lejoj që të ndryshoni këndvështrimin lidhur me çështje të së shkuarës tuaj. Luani, gjatë kësaj dite, duhet të lini me njëan të gjitha shpenzimet e jave të fundit, të cilat ju kanë tensionuar. Këshillohet të vlerësoni më mirë kohën dedikuar dashurisë, familjes dhe miqve tuaj. Bëni kujdes. Virgjëresha, ky është momenti më i mirë për të mbyllur të gjitha raportet me personat negativ dhe që ju kanë tensionuar së fundmi. Jeni në prag të nisjes së një rrugëtimi interesant i cili do t'ju jap mundësi që të ripërkufizoni projektet tuaja dhe të zbuloni veten nga pikpamja emocionale. Peshorja, ky është një moment tepër i rëndësishëm për të rimarrë në dorë jetën tuaj dhe për t'u përfshirë në çështjet e biznesit. Ndërkohë takimet stimuluese do të rindezin pasionin. Beqarët do të kenë një ditë shumë të mirë. Priten takime interesante. Akrepi, ky është moment ideal për të marrë rezultate të mëdha që do t'ju lejojnë që të besoni sërish në veten tuaj. Fati do të jetë në anën tuaj dhe mundësitë e shumta nuk do të mungojnë. Për beqarët, pritet të jetë një ditë romantike. Shigjetari, mos u druani të merrni vendime pa u kushtëzuar në vendin e punës, pasi strategjitë tuaja të reja, ndonëse mund të jenë të pazakonta dhe unike, do t'ju lejojnë që të merrni rezultate të mëdha. Në dashuri ka disa çështje të cilat duhen riparë bashkë me partnerin tuaj. Nëse nuk jeni të sigurt në ndjenjat tuaja, qartësohuni me veten tuaj përpara se të merrni ndonjë vendim të rëndësishëm. Britsjapi, mbrëmja do të jetë mjaft intriguese për të bërë njohje të reja dhe për të zgjeruar rrethin tuaj miqësor. I keni lënë shumë pas dore ndaj ka ardhur momenti për kompensim dhe argëtim. Mundohuni vetëm që të mos lini pas dore projektet tuaja më të rëndësishme. Ujori, parashikohet një ditë e cila ju fton që të mendoni më shumë për veten tuaj, sidomos nëse gjatë muajve të fundit keni dhënë shumë pa pretenduar asgjë në këmbim. Do të jeni shumë emotiv dhe kjo ditë do t'ju ushqejë tensione në dashuri, të cilat mund të jenë të rrezikshme për stabilitetin në çift. Peshqit, në vendin e punës duhet të jeni shumë të kujdesshëm, pasi së fundmi jeni ndjerë të vënë në provë dhe nuk përjashtohet mundësia që dikush të dojë t'ju pengoj. Mos merrni përsipër rreziqe të mëdha dhe tregohuni gjithmonë dhe më shumë autoritar dhe të sigurt në veten tuaj për të shmangur tensione të kota. Në dashuri, parashikohet të bëni paqe me partnerin tuaj.